Ka pasurisa të hajdreqi, por një hajduti i leverdis më shumë të grabis Monika Kryemadhin nga veshjet dhe aksesorët që mban se sa të shkojnë në pronat e saj. Larg qoftë kjo punë se gjëja e vjedhur nuk rividhet, po nejse, pasi publikuam shapkat $480 që Mona mbante veshur, pasi publikuam syzet 1 milion e gjysmë lek, që Mona mbante teksa jepte makinës në Giro dhe i kërkonte shqiptarëve të mbytur nga hallet që të mendojnë pozitivisht, sot po publikojmë perlat e Monës. E kemi fjalën për vathët. Këta kushtojnë edhe më shumë se dy të parat, plot $1900. Ajo nuk e hesh nga veshi vathët perla Tiffany, $1900 ose mbi 2 milion lek. Në faqen zyrtare të kësaj linje, këta vathë janë me art bardh 18 karatësh dhe diamant brillant deri në 8 mm. Teksa mban vathët, syze dhe shapka disa milionshë, pa i hyr rrobave apo aksesorëve të tjerë, Mona del përdit në publik dhe denoncon gjoja korrupsionin, si dhe u qan hallin shqiptarëve të varfër e të grabitur nga pushteti. Në fakt, grabitësit më të mëdhenj të shqiptarve janë familia Metaj Kryemadhi, pastaj vjen familia Berisha e Meradh. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.